Pezullohen kostet e kredive për biznesin dhe individët për 3 muaj. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë qaroi se vendimi parashikon që të krijohen lehtësi kompanive dhe qytetarëve që nuk kanë mundësi pagese në këtë situatë ku koronavirusi po njeh një përhapje të shpejtë. Sipas guvernatorit të Bankës së Shqipërisë, të gjithë ata klientë të bankave që kanë mundësi ekonomike mund të vijojnë rregullisht pagesat. Në këtë kuadër, sot ne si Këshillin Mbikëqyrës kemi marrë dhe një masë e cila afekton të gjithë individët dhe bizneset në shlyerjen e kësëve të kredisë. Pra ne kemi marrë një moratorium, kemi bërë një pezullim 3 mujor për pagesat e kësëve të kredisë, që do thotë që këto kësë kredie nuk falen, por shtyhen për një periudhë 3 mujore, pra ata klientë të cilët kanë vështirësi në bizneset e tyre, janë të prekur ndoshta nga smundja ose kanë probleme tjera, nuk do të jenë të detyruar, pra janë të lehtësuar nga pagesa, janë të përjashtuar nga pagesa interes vonesës dhe mund t'i paguajnë këto këste me 3 muaj, mund skadulohen. Situata e krijuar në vend nga COVID-19 pritet i shkaktoj një tjetër goditje ekonomisë shqiptare. Guvernatori Bankës së Shqipërisë deklaroi se kjo gjendje do të sjellë një ulje të nivelit të rritjes ekonomike. Jemi koshient që masat për mbrojtjen e shëndetit popullatës do të ndikojnë patjetër te konsumi. Konsumi është i pari që do të prekej. Në rast se do të mbyllim dyqanet, do të mbyllim aktivitetet, bizneset, të cilat patjetër që do duhet të mbyllen sepse jeta e qytetarit është në plan të parë, pastaj në plan të dytë vijnë të gjithë të tjerët. Sigurisht do të ndikojë edhe konsumi, dhe ndikimi i konsumit pastaj ndikon prodhimin dhe kështu gjithë elementët janë zinxhir. Rënja e konsumit është një nga elementët. Natyrisht që kjo situatë krize do të godisë shumë dhe turizmin, që ka lidhje gjithashtu dhe me konsumin. Ne jemi para sezonit, nuk e dim se do të zgjasë kjo situatë, sa shpejt do të kalojmë, do të kalohet. Vetëm kjo që thash që do të ketë një rënje të ritmeve të rritjes ekonomike, por do të matet dhe ne do të reagojmë në varësi të rezultateve që do të na japin analizat. Për të ndihmuar ekonominë, Këshilli Mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë mund të ndërmarrë një tjetër ulje të normës së interesit, edhe pse aktualisht ajo është në minimumin prej 1%. Natyrisht dhe ky është një opsion. Politika jonë monetare lehtësuese ka vazhduar dhe ne jemi në normën më të ulët historike të interesit, të cilë është 1%. Natyrisht efekti transmitimit politikës monetare kufizohet edhe nga elementë të tjerë, si që është dhe shkalla e lartë e euroizimit në ekonomi, por si dhe qoftë, politika jonë monetare ka pasur një transmitim të mirë në të gjithë segmentet e tregut financiar. Ka akoma pak hapsirë për të vazhduar me lehtësimin e politikës monetare, ne e kemi theksuar këtë. Bankat e nivelit të dytë kanë marrë një sër masash edhe në lidhje me ofrimin e shërbimeve në sportele, në mënyrë që të mos pengohen operacionit bankare dhe financiare, por dhe të ruhet shëndeti punonjësve dhe i klientëve të bankave.